Ja ku jemi sërish së bashku të dashur miq për të filluar sërish takimin me Dita Jonë pas një fundjavë dhe një thënie tepër të ngarkuar me pasurimin e 30 qershorit votimeve të bëra pra të realizuara në Shqipërinë për zgjedhjet lokale. Kemi qenë me ju, kanë qenë kolegët tanë dhe ju kanë transmetuar gjithçka live në transmetim maraton nga mëngjesi deri në darkë vonë. Kemi qenë me Blendin, me kolegë të tjerë, të cilët ju kanë informuar. Por gjithsesi ne ju themi mirëmëngjes. Faleminderit që na zgjidhni sërish nga unë Aulona Minga. Mëngjes nga unë Blendi Salaj, zonja e Zotrin drejt për drejt nga ambasadë në kryeqytet, vim në shtëpi tuaja dhe këtë të martë për të sjellë të gjithë informacionet. Ta janë disa prej titujve dhe të ftuarve që do të kemi sot në program. 30 qershori i zgjedhjeve vendore, ndryshe nga sa pritej, ishte një ditë e qetë votimesh. Majoranca e konsideron procesin një sukses dhe zgjedhjet me standarde, ndërsa opozita i vlerëson ato si të manipuluara dhe të pavërteta, duke vënë në dukje numrin e ulët të pjesëmarrjes së votimeve. Por çfarë zhvillimesh do të presim tani në politikën shqiptare? A mund konsiderohet e zgjidhur kriza pas së dielës së 30 qershorit? Këto tema do t'i trajtojmë me producenten e A2 CNN Merita Haklej këtu në Dita Jonë rreth orës 8. Sot në rubrikën hashtag me Geron Taçin do të flasim për votimin dhe qeverisjen elektronike, të cilat do të na ndihmojnë në largimin e dukurive sociale, si për shembull miopia e mendimit ndryshe. Një shembull i mirë i kësaj është edhe Estonia, e cila e ka vënë në zbatim votimin elektronik. Për më tepër na ndiqni në orën 7:30 në rubrikën hashtag. Më pëlqen që e bër tek edhe ti me këtë se Po, sa vjet edhe jemi, jemi me kohën, si me hapin e kohës. Sepse po flisja mendem për termin miopi. Sa ishte miopi? E humba, harrova. Miopia e mendimit ndryshe. Nuk e fal sepse miopia e mendimit ndryshe pra është, jo, po është një term që dëgjoj për herë të parë gjithashtu. Po pikërisht, ti di që Geri kërkon dhe do të na sjellë gjithmonë gjëra të veçanta dhe që përbëjnë edhe kuriozitet në vetvete, sepse është aq më tepër pasaj në këtë periudhë votimesh zgjedhjesh, ky votim elektronik, qeverisja elektronike, të shikojmë se për çfarë bëhet fjalë. Që me Gerin edhe mëson edhe argëtohesh. E vërtet. Por pa haruar dhe komunikimin tonë të përhershëm, të përditshëm në faqen tonë në Facebook në A2 CNN, duam të pyesim, nuk shpëtojmë dot nga zgjedhjet e 30 qershorit, ngelet ende kjo temë. Mendoj se kemi thënë një tjetër datë, ndoshta 28 nëntorin ose 28-29 nëntorin, ne kemi thënë kaq shumë, po 30 qershorin na mbeti në buzë kjo fjalë, kështu që shpresojmë që të kalojmë edhe të kalojmë pak. Po kjo është nështë hera fundi që ju pyesim për 30 qershorin premtojmë. Si komentoni pra zgjedhjet e 30 qershorin në Facebook në A2 CNN, mund dini komentin tuaj mbi këtë. Mendimi juaj na vlen dhe do të lexojmë disa prej komenteve më të përzgjedhura për shkak të kohës në program mbi çfarë ju komentoni. Shiko, ka disa gjëra që janë shumë interesante lidhur me 30 qershorin deri tani. Njëri ndër faktet që mua po më duket boll intrigues është që deri tani në numërime 11.000 vet në kryeqytet kanë prishur fletën e votimit, kanë shkruar diçka, kanë lënë një mesazh, kanë kthyer në një meme, siç do të quanin disa, dhe kam qejf që të shikojmë se kush janë këta njerëz, këta heronj të heshtur të votave të. Kanë zgjedhur ata mënyrën e tyre për të dhënë mendimin e tyre. Është mënyrë qytetare, po patjetër. Unë do të shkoj të votoj sepse disa herë kishte presione nga dy anët. Ca u thoshin mos shkoni, ca u thoshin shkoni, ca shkoni. Dhe edhe duhet të shkoje ose duhet mos shkoje si detyrim, dhe ca thanë jo, unë do shkoj dhe do bëj çfarë më do qefi mua. Kështu që prandaj na shkruani në faqen tonë në Facebook, shprehni opinionin tuaj hapur dhe ne do të kemi mundësi gjatë emisionit të lexojmë një pjesë të komenteve tona. Mirë, marrim të tjera informacione si për herë këtu në Dita Jonë, kemi kolegun ton, Erion Dushi, i cili na pret në studion e lajmeve dhe duke qenë Erion se mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dhe duke qenë se jeti në linjë natyrisht ne tham dhe pak më parë, vërtet një punë shumë e mirë e kolegëve të A2 CNN, kësaj skuadre e cila punon bashkë dhe në momente të tilla kur duhet dhënë maksimumin ne bëhemi gjithë bashkë dhe japim vërtet maksimumin. Kështu që një duar trokitje kështu për së brendshmi gjithë kolegëve edhe ty natyrisht dhe presim të na informosh atëherë informacionet e para të ditës. Menjëherë. Zgjedhjet kaluan, por në të paktën 10 qarqe u evidentua një numër më i madh votash për kandidatët se sa pjesëmarrja e konfirmuar nga KZAZ përkatëse. Kreu i Komisionit Zgjedhor Klement Zguri pohon se ky është një problem për mënyrën e re se si u mblodhen të dhënat. Në bashkitë e Malësisë së Madhe, Vaut të Dejës, Bulqizës, Vorës, Lushnjës, Divjakës, Urës Vajgorore, me Maliet, Selenicës dhe Imarës, pra në 10 të tilla ka më shumë vota për fituesin se sa kanë qenë votues realisht sipas të dhënave zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Zgjedhjet e kaluara. Raportimi është bërë nga qendrat e votimit në sistemin elektronik dhe të dhënat nuk janë transmetuar me telefon, siç edhe ndodhi këtë vit.
Kryesuesi e misionit prej 140 vëzhguesish të OSB Odirit Odri Glover e quajti procesin e 30 qershorit si zgjedhje të kufizuara për shkak të mungesës së opozitës. Misioni OSB Odirit pranon se shqiptarët kanë qenë në presion të dyfirt si nga qeveria ashtu edhe nga opozita për të votuar apo për të bojkotuar votimet. Ne pam prova se zgjedhësit u ndodhen nën presion nga të gjitha partitë politike, kjo bashkë me fokusimin nga një media e polarizuar te kriza politike dhe tek ofrimi i informacioneve të paanshme rreth kandidatëve, i pengoi disa zgjedhës të votonin të lirë. Për demokratët, ky është raporti më i fortë i OSB Odirit i bërë në 20 vitet e fundit, në të cilin kritikohet roli i qeverisë për 30 qershorit. Kjo deklaratë e sotme bëri nul të gjitha përpjekjet e Edi Ramës dhe organizimin e një farse zgjedhore me 30 qershor. Opozita do të vazhdojë të provojë çdo shkelje që është konstatuar në procesin e votimit të datës 30 qershor dhe do të bëjë të mundur që shqiptarët të kenë mundësi për të zgjedhur në zgjedhje të lira, të ndershme dhe demokratike. Pas fitores e 61 bashkive në vend, Edi Rama ka lënë në një anë thumbat dhe talljen për opozitën për të folur me një gjuhë tjetër, më të qetë dhe më bashkëpunuese. Tangoja vallëzohet dyshe, tha kryeministri në një intervistë për Al Jazeera, ku i kërkoi opozitës të reflektojë. Politika duhet të bëj punën e vet për të bashkuar vendin, por natyrisht tangoja vallëzohet dyshe. Shpresoj që miqtë tanë në opozitë reflektojnë dhe të kuptojnë se ajo që bën është një katastrofë për vetë ata. I kishim vlerësuar si zgjedhjet më të pazakonta dhe të tensionuara në Shqipëri, por një ditë pas votimit mediat ndërkombëtare vënë theksin tek mungesa e dhunës. Zgjedhjet lokale të bojkotuara nga opozita zhvillohen paqësisht, shkruan agjencia e lajmeve Reuters. Edhe Euronews e vë theksin tek zhvillimi paqësor i zgjedhjeve pavarësisht bojkotit të opozitës. Shqipëria shmang dhunën në zgjedhjet e kontestuara lokale, shkruan Balkan Insight, e cila vëren se procesi votimit shkoi më paqësisht nga çpritej. Fitoria parivale Ramës është titulli i La Stampa, e cila përmend gjithashtu pjesëmarrjen e ulët në votime. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Bashkë ritakohemi pas 30 minutash. Faleminderit Terion, mirë që nuk dham një shfaqje për zgjedhjet dhe për shtypin e huaj të paktën në këtë rast. Do të shikojmë tani se si do të jetë moti mbi vendin ton ditën e sotme, zonë zotrim, për këtë na ndihmon kolega jon Tanja Pore, që ndodhet këtu në studio bashkë me ne për të na sjellë me hartat e saj gjithë informacionin për sa i përket qiejve mbi Shqipëri. Mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes Saurona. Një përgëzim jashtëzakonisht shumë të madh Blendit për punën e palodhur dhe me orë të gjata. Atëherë le të kthehemi tek kushtet e motit. Vion numërimi i votave në qarkun e Hasit, Blendi. Në fakt një hartës e tillë po ka qenë prezente, po që gjithsesi jo, ideja është që sapo shohim hartën e Shqipërisë, direkt të shkon mendja tek gjyri dhe ky numërimi i votave. Mirë shaka, por unë kam dëgjuar në studiot përmendet nga eksponent politik edhe temperatura e ditës së diel u kthye në një faktor debati se si kishte ndikuar në daljen apo mos daljen e njerëzve në zgjedhje. Po jo, në fakt nuk diskutohet që kushtet e motit ndikojnë jashtëzakonisht shumë në daljen në eksperiencën time 20 vjeçare, domethënë mund të bëjmë statistika në lidhje me këtë gjë, ka plot informacion që piku i vapës absolutisht nuk i lejon, pra nuk i favorizon persona që do dalin në votime, dhe edhe ajo që ka patur kaq përqind votues dhe në ora 9-10 dhe më pas si ka mundësi që në ora 5-6 dolën kaq shumë. Po në fakt, në këndvështrimin tim si teknicien e motit, po patjetër, sepse pikërisht ora 10 me 13-14 ka qenë edhe, domethënë ishte thuajse pamundur që të dilja. Askush nuk thotë le të shkojmë nga ora 2. Jo, absolutisht. Domethënë unë vetë nuk do të shkoja. Kthehemi te kushtet e motit në territorin shqiptar, në fakt gjatë ditës sotme, por jo vetëm sot, në pjesën më të madhe të ditëve të korrikut, moti i kthjellët do të na shoqërojë gjatë gjithë ditës. Sot pas dite presim zhvillim të vranësira kjo në skajin verior të territorit shqiptar, ku do të krijohet mundësia për shirat të përkohshëm dhe të izoluar, ndërkohë pjesa tjetër e territorit shqiptar dominohet nga moti i kthjellët dhe kryesisht zonat e ulëtërësirës perëndimore, ku vetëm gjatë natës presim një shfaqje të vranësirave të lehta dhe kalimtare. Për sa i përket temperaturave, fatmirësisht, jo vetëm dita e dje dhe sot, por
10 ditë që i pari korrikut, parashikoj që të ketë mot të friskët gjatë natës orëve të para të mëngjesit, ndërkohë gjatë mesditës do të kemi mot të nxehtë thuajse deri në 15 e parë. Konkretisht gjatë mëngjesit të sotëm janë shënuar temperatura nga 15 në 18 gradë Celsius gjatë orëve të mëngjesit, vlerat të larta në zonat malore, ku theksojmë vlerat temperaturat më të freskëta kanë qenë në juglindje, pra në dy ekstremet, verilindje dhe juglindje, Kursi dhe Korça, pjesa tjetër e zonës malore ka shënuar 17-18 gradë Celsius, vlerat të larta këto, ndërkohë kemi temperatura gjatë mëngjesit nga 18 në 24 gradë Celsius, kryesisht zonat bregdetare kanë shënuar vlera, ka qenë mot më i freskët, por edhe në brendësi të territorit kemi patur 22 deri në 23 gradë Celsius. Mesdita e sotme sjell një rritje të lehtë krahasuar me një ditë më parë, presim që vlerat maksimale të shkojnë nga 31 në 35 gradë Celsius, kjo në zonat malore, presim 35 gradë Celsius kryesisht në verilindje dhe konkretisht në qytetin e Kukësit, ndërsa në zonat e ultërsirës presim temperatura 37 gradë, por në zonat veçanta edhe 38 gradë Celsius. Veçojmë Shkodrën, Fushkrujën, Elbasanin, Beratin dhe Gjirokastrën, ku pritet edhe 38 gradë Celsius. Ky është informacioni motit për territorin shqiptar për ditën e sotme. Dua të theksoj që her pas here do ketë prezencë të erës dhe në ato momente ku do ketë prezencë të erës, moti do jetë më i këndshëm dhe vapa do të jetë disi e durueshme. Në rregull, shumë mirë, faleminderit Tanja, do të kemi mundësi të marrim edhe të tjera informacione më vonë, por tani meqense jemi herët në mëngjes, është ora 7:14 minuta, shikojmë si ishte trafiku në këtë mëngjes, e hëna besoj do ketë patur atë ngarkesën e saj, por tani më të tërë janë më të relaksuar, votimet zgjedhjet quheni si doni u kryen. Dhe kthehemi në punët tona, por shikojmë se si është trafiku në Tiranë, në kryeqytet. Nga i bien për të kthyer në punët tona në këtë për të filluar punët tona. Shumë janë këtyre që di në fakt në punët e tyre e hënë, po ne kemi qenë në një vërbull, po themi zgjedhore këtu dhe tim penjuar me të. Siç mund të shohim zonja e Zotrin, Tirana në këtë momente e shënuar me gjelbërt, i ka rrugët të qarkullueshme lirisht. Shikojmë vetëm pak vonesa që përformohen në rrugën Dritan Hoxha, pra midis Zogut të Zi dhe rrethrotullimit të Shqiponjës, janë semaforët atje dhe dallohet që ka mjete pra në qarkullim në këto momente dhe është disi më e rënduar, paktën më e rënduar se rruga Teodor Keko, Unaza e Re, që është për shumë vetë alternativa tjetër për dalë nga qyteti, pra Teodor Keko pak më e lirë në këto momente. Shikojmë tek bloku Vasil Shanto mbi urën e Lumit Lanës ka trafik atje në të dyja drejtimet dhe tek 21 dhjetori formohet një varg, ndërsa jeni duke u drejtuar për nga kombinati pra në rrugën e Kavajës. Gjithashtu shikojmë tek rruga e Dibrës, nuk është keq, por ka një varg të makinave tek kjo pritet me rrugën e barikadave. Gjithashtu shikojmë pak të kuqe në zonën e qendrës spitalore universitare Nën Tereza në lindje të qytetit. Për ndryshe, mund ta themi në këto momente, përveç disa semaforëve ku janë mbledhur disa mjete si normalisht, Tirana qarkullohet lirisht. Mirë, shumë mirë. Ndërkohë ecim më tej me këtë blok të parë të informacioneve tona, kalojmë linjën sërish në studion e lajmeve, kemi Krist Martiron, kolegun tonë i cili na jep informacionet e para të ditës për sa takon sportit. Mirëmëngjes Kristi. Mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes Blendi. Mirëmëngjes. Mirë, do të shohim një blok informacionesh që vinë nga futbollistët dhe skuadrat shqiptare. Etrit Berisha ka mbyllur marrëveshjen me italianët e Spal dhe zyrtarizimi në klubin e ri mbetet çështje orësh. Gardiani Kuqezi do të largohet nga Atalanta pas 18 paraqitjesh në sezonin që lan pas, duke humbur mundësinë e të luajturit në Champions me bluzinjt. Konfirmimi i portierit Golini ka bërë që Berisha të mendojë largimin për të gjetur hapësira si titullar, duke zgjedhur ofertën e Spal dhe duke mos u larguar nga Italia. Sipas ekspertit të Mercatos Gianluca Di Marzio, portieri 30 vjeçar do të udhëtojë drejt Ferraras ditën e njëjtë për të kryer vizitat mjekësore. Prishtina sfidon sot rivalet nga Gibraltari Sant Jose në takimin e parë të para eliminatoreve për Europa League. Pas paraqitjes zhgënjuese në takimin e parë ku nën kampionët e Kosovës nuk shkuan dot më shumë se një barazim 1-1 në shtëpi, skuadra e trajnerit Mire Eliosa do të kërkojë biletën e kualifikimit nga kjo transfer. Në Victoria Stadium të Prishtinës i nevojitet fitoria ose një barazim me gola në mënyrë që të vijojnë rrugtimin në këtë kompeticion. Fituesi i kësaj përballjeje do të kalojë në turin e parë të Europa League, atje ku do të gjejë klubin legjendar skocez Rangers. Mirë, këto ishin zhvillimet shkurt për këtë hapësirë të parë sportive.
Ja ku dëgjuam edhe këtë, faleminderit Krist, është koha tani zotrin për të parë pak se çfarë ka ndodhur në datën 2 korrik, disa gjëra më kujtohen më një herë për shembull. Vërtet? Po, si 29 vjet më parë, në 2 korrik. 29 vjet. Ambasadat. Po, e vërtet. Do duhet kishte qenë më mirë, po kemi një video pak më vonë që do të na kujtojë edhe me imazhe atë ngjarje. Vitet, nganjëherë duket sikur nuk ndodhin, por kemi qenë protagonistë edhe të kësaj ngjarje. Çfarë mbaj mend? Mbaj mend që po zhvillohej Italia 90 në atë kohë. Gianna Nannini kishte kënduar këngën Hapse, mbaj mend Po si? Në 90-ën në Itali kampionati botror. Bravo. Dhe që Gjermania fiton kampionatin, por në mes saj shqiptarët vendosin që të mësyn ambasadat dhe gjithçka ndryshoi që atje brapa. Do duhet kishte bërë më mirë ndoshta, po e lë me kaq. Shikojmë çfarë ka ndodhur në datën 2 korrik ndër vite zonja e zotrin dhe do të rikthehemi në studio me shtypin e ditës. 1698, shpikësi anglez Thomas Savery regjistron patentën e motorit të parë me avull. 1871, Viktor Emanueli II i Italisë hyn në Rom, duke e marrë qytetin Papës. 1877, lindi Hermann Hesse, autor dhe poet romantik gjermano-zviceran, i nderuar me çmimin Nobel në letërsi në vitin 1946. 1897, shkencetar italian Guglielmo Marconi regjistron në Londër një patent për radion. 1937, Amelia Earhart dhe bashkpiloti Fred Nonan zhduken mbi oqeanin paqësor, duke u përpjekur për të bërë fluturimin e parë rreth botës përgjatë vijës ekuatoriale. 1961, Ernest Hemingway u gjet i vdekur në shtëpinë e tij goditur në kokë me armgjahu. Gruaja e tij Maria tha se ai kishte vrarë veten aksidentalisht ndërsa po pastronte armën. Hemingway, shkrimet e të cilit i dhanë një çmim Nobel dhe çmim Pulitzer, do të mbushte 62 vjeç në 21 korrik të vitit 61. 1964, presidenti amerikan Lyndon Johnson nënshkruan aktin e të drejtave civile për ndalimin e ndarjes raciale në mjediset publike. 1990, në Tiranë, rreth 400 vetë vëshuan njëkohësisht në 9 ambasada të huaja. Vala e njerëzve vazhdoi derisa numri arriti në disa mijëra. Qeveria nuk mund t'i bënte ballë shprehjes së një paknetësie masive dhe e ndodhur nën presionin ndërkombëtar, nga data 9 deri në 13 korrik, i pajisi me pasaporta për të emigruar të gjithë të strehuarit, rreth 5.000 shtetas, që ato ditë guxuan të shprehnin hapur pa kënaqësinë e grumbulluar. 1990, Asamblea në Prishtinë shpalli pavarësinë e Republikës së Kosovës nga Serbia, hap tepër i guximshëm, cilësuar si piknisja e asaj që Kosova gëzon sot. 1994, në Shqipëri presidenti komunist Ramiz Alia dënohet me 4 vite burgim në akuzën për shpërdorim pushteti dhe shkelje të drejtave të shtetasve. 2002, Steve Fossett bëhet personi i parë që fluturon solo rreth botës pa ndalesë, hipur në një balon. 2 korriku është dita ndërkombëtare e gazetarëve sportiv. Ja ku jemi dhe njëherë së bashku këtu në Dita Jonë, do të shikojmë tani disa prej titujve kryesor të shtypit, nisim me faqen e televizionit tonë, është a2cnn.com. Po fillim me njëherë dhe ja ku e keni në qendër të faqes, ndër të tjera updatohet çdo moment dhe rezultati i votimeve të djeshme, por të dielës, por që gjithsesi ka dhe lajme kryesore ku në qendër të vëmendjes ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila ka deklaruar polarizimi politik ndikoi për zgjedhje jo kuptim plota. Kush dëshiron të sfidojë rezultatin të pres nga gjykata kushtetuese. Pra, kjo deklarata bërë me ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë që mund të lexoni ose bëj odir për plasja politike la votuesit pa mundësi zgjedhjeje. Bashkimi Evropian zgjedhjet me ndarje politike, por të qeta të nis dialogu. Basha, shqiptarët izoluan Ramën e bën t'i binin djerës të ftohta. Mund të lexoni gjithashtu Rama për Al Jazeerën, tangoja vallëzohet dyshe, opozita të reflektoi.
Mbyllën dyqanet në veri, protest kundër tarifave 100%, pra nga Kosova ky lajm, nga bota vjen Irani, sfidon perëndimin, shkel marrëveshjen bërthamore. Këto dhe të tjera i gjeni të pasqyruar në faqen e a2cnm.com, natyrisht edhe në lidhje me rezultatet të tjera që vijnë nga numrimi i votimit, pra për ato që ende dalin dhe azhurojnë në çdo sekond janë në faqen tonë, por duke shkarkuar dhe aplikacionin e A2cnm. Shumë mirë, do të shikojmë tani panoramën, disa prej titujve kryesor që janë në këtë të përditshme gjithashtu. 3 qershori, disa gabimisht e të tjerë qëllimisht publikohet shifra. Ja sa qytetar dogjen votat në Tiranë, pra është një numër që ka kaluar 11.000 deri tani. Për tyre dona të kam dashuri, më detyruan. Mesazhet në fletën e votimit nga ata që zgjodën ta djegin, në thonjza qëllimisht votën. Pra, interesante dhe kjo mund të gjeni te panorama disa prej mesazheve romantike e të tjera që u shkruan në fletët e votimit. Votimet e 3 qershorit, Saljani nuk kanë asnjë vlerë dhe do të rishqyrtohen. Janë nul në 2 aspekte. Është ish deputeti i Partisë Demokratike pra që ka folur për zgjedhjet e 3 qershorit, ndërkohë Xhelal Mziu jap se mposhta rilindje në Kamës edhe me mos prezencën në garë. Është kryetari në detyrë pra i Kamës Xhelal Mziu, i cili ka shpallur fitoren edhe pse nuk mori pjesë në garën e Kamës. Të zgjedhurit e 3 qershorit do të zënë zyrat, ja çfarë thot kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi. Ky është titulli i fundit që lexojmë tek Panorama sot mëngjes. Shkojmë më tej në një tjetër të përditshme për të parë se çfarë shkruhet atje. Po ecim më tej dhe jemi me mapën dhe titullit kryesor të saj në këtë mëngjes. Nisma edhe unë, Basha, dark me aktor dhe artist, të cilët kanë qenë pjesëtar pra të kësaj nisme. E rrallë, numër i madh votash të pavlefshme në Tiranë. Jepen dhe shifrat ndërkohë në mapo. 3 qershori reagon edhe KE, kundër të tjera shprehet procesi i rregullt, pra është kjo deklarata që ata kanë dhënë, ndërkohë që ecim më tej, Meta shpërndan memen virale. Ja si po numërohen votat. Gazeta gjermane, zgjedhjet e dështuara do ndikojnë te negociatat. Dhe votimet, ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës, ata që do sfidojnë rezultatin të presin kushtetuesen. Por ndërkohë mund të lexoni edhe në brendësi gjithçka tjetër që ka të bëjë dhe me procesin e votimit, si në Vlorë kandidatja e Bindjes Demokratike Valbona Mezini merr më pak vota se votat e pavlefshme, apo Xhelal Mziu, Kamza kërkon shërbim dhe burëri. Por mund të lexoni dhe ndër të tjera, reagimi për taksën, serbët mbyllin dyqanet në veriun e Kosovës, apo Haradinaj takim në Francë diskuton liberalizimin e vizave. Pra këto të tjera mund t'i gjeni në këtë mëngjes në faqen e parë online të gazetës Mapo, me ecim më tej. Shkojmë tani tek shqiptaria.com, shikojmë disa prej titujve kryesor që janë në këtë të përditshme sot në mëngjes. Njëri prej tyre është dogji mandatet dhe dorëzoi bashkitë. Shojmë pak më vonë atë, pra ose beodir kritika për politikën shqiptare, zgjedhjet janë për votuesit, jo për politikanët. Kjo e shoqëruar edhe me një video tek shqiptaria.com. Një tjetër titull atje, pra dogji mandatet dhe dorëzoi bashkitë, Basha dolëm më të fortë nga 3 qershori, paralajmëron protesta të reja, është një tjetër titull pra që lexojmë tek shqiptaria.com. Ndërkohë, Vasili sqaron tek 5 pyetjet, nga doli shifra 85% e shqiptarëve votuan dhe injoron SBA-n për zgjedhjet. Është kjo pra si e përshkruan atë intervistë shqiptare.com sot mëngjes. Ndërkohë, Dritan Hoxha Meta tha se kishte informacione se do të ketë konflikte. Sot ka detyrim të tregojë burimin e tij. Pra është gazetari Hoxha që shënjestron presidentin e Republikës dhe deklaratat se ai kishte informacione siç u shpreh për konfliktet mundshme të 3 qershorit. Dështimi i Bashës, Rudina Ajdari, duhet të ngrihet e djathta e re mjaft marrjes së pushtetit me dhunë dhe e fundit që do të lexojmë tek shqiptaria.com sot mëngjes është një zjarr në banesë në Kalan e Elbasanit, 4 zjarr fikse në luftë me flakët, rrezikohet dhe një hotel. Kjo është një ngjarje e mbrëmjes së dieshme pra nga qyteti i Elbasanit. Shkojmë tutje. Ecim më tej, ndërkohë dhe jemi me një tjetër media në këtë mëngjes, shpikërisht Java News dhe titulli kryesor, Manjani sulmon Shtetet Bashkuara të Amerikës, Meta e shpërndan lajmin në rrjetet sociale. Ecim më tej, SBA dhe BE njohin zgjedhjet e 3 qershorit, procesi i rregullt, kryetarët e rinj të fillojnë punën. Bashkimi Evropian, zgjedhjet u zhvilluan në një mënyrë përgjithsisht të qetë dhe të rregullt, pra është kjo deklarata që bëjmë prandej, ndërkohë që mund të lexojmë sërish në Java News, Shtetet Bashkuara të Amerikës, zgjedhjet legjitime, ata që dëshirojnë të sfidojnë rezultatin të presin kushtetuesen. Karrigja e Bashës në fije të perit, kreu i Partisë Demokratike nga dje ja më i fortë se kur. Pra është kjo përgjigja që i jep pikërisht kësaj dileme zoti Basha. Rama thumbon opozitën, do vijoni të humbni, po se kuptuat pse keni humbur.
Rudina Hajdari, mesazh Partisë Demokratike, duhet të ringrihet e djathta klasike. E fundit që lexojmë tek Java News në këtë mëngjes, a do të rikthehen protestat, aleatët e Bashës, plani nuk e ka marrë ende firmën finale, pra është kjo amendësi që mund të hidhet pra nëse do të vazhdohet sërish me protestat, sepse shpeshherë kur është folur për 3 qershorin është ngritur dilema çfarë do të ndodhi mbas, çfarë do ndodhi nga një koriku e tutje, dhe me sa duket do të kemi zhvillime në politikën shqiptare. Por ecim më tej. Do të shikojmë më tutje se lajme ka tek reporter.al sot në mëngjes. Pak respekt për zgjedhësit, është OSB-u DIR kritikojnë votimet e së dielës. Ky është titulli kryesor tek reporter.al, pra të fokusuar tek mungesa e respektit për zgjedhësit që është vërejtur nga OSB-u DIR, siç e ka praktikuar këtë politika shqiptare. Pra misioni vëzhgues i zgjedhjeve kritikoi votimet e së dielës, duke theksuar se votuesit ishin nën presion dhe kishin pak për të zgjedhur, ndërsa kritikat ishin më të ashpra për sjelljen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, si dhe për median që ishte gjithashtu në fokusin e OSB-u DIR-it dhe raportimit të tyre paraprak. Sulmohet një ditë pas zgjedhjeve lokale që shërbeu si qendër votimi, është një tjetër lajm që vjen tek reporter.al nga vendi, ndërkohë nga rajoni trashëgimia e Titos, një vëzhgim në pasuritë e patundshme të liderit jugosllav. Bëhet fjalë pra për trashëgimin e tij ekonomike në këtë rast. Një tjetër titull tek rajoni është Hungaria refuzon tek Saradoj Gruevskin në Maqedoninë e Veriut dhe nyja e debatit është betejë për narrativën e zgjedhjeve vazhdon paralelisht me numërimin për procedurë. Janë çfarë ka në faqen e vet reporter.al sot në mëngjes. Mirë, ecim më tej dhe jemi me një tjetër media në këtë mëngjes, është data dykorik, të shikojmë se çfarë sjell në qendër të vëmendjes, jemi tek monitor dhe të shikojmë se çfarë ka ekonomia. Pra në këtë mëngjes interesante, Shqipëria e treta në botë për përdorimin e kokainës sipas raportit botror të drogave. Pra është ky rezultati që vjen. Kriza politike step konsumin e popullatës në rënje për të dytin tremujor radhazi. Dëmet, kompanitë e sigurimit paguan 18 milion euro në 5 muaj. Nga sot, qytetarët e Ballkanit do të kenë çmime më të lira të roamingut dhe ja dhe tarifat e reja, pra jepen tek monitor, përgjysmohet rritja ekonomike vetëm me 2.2% pasi mbaroi ndihma nga qielli, në thonjza kjo. Strategjia ndërsektoriale kundër korrupsionit parashikohen 95 masa. Ndërkohë, më lexojmë dhe më poshtë të fundit nga vendi, Denaj e kënaqur me përgjysmimin e rritjes ekonomike, komisioneri të rregjë vëmendjen, kujdes me përdorimin e të dhënave personale në internet nga kontrolluesit publik ose privat. Dhe fundit që lexojmë tek monitor, endet publike mbajnë faturat e thesarit shkele shko, pra është ky vëzhgimi që vjen tek monitor në këtë mëngjes, ndërkohë që ne vazhdojmë më tej për të klikuar në një tjetër faqe online. Shohim se çfarë ka tek koha.net tani në mëngjes, zonë zotrin, titulli i parë atje është Hasani, Kosova pret medalje nga lojrat olimpike në Tokyo. Gjithashtu lexojmë BE-ja zgjedhet në Shqipëri, kryesisht të qeta, të zgjedhurit lokal punojnë sipas kushtetutës. Vdes një ushtar gjerman i KFOR-it në Kosovë, është një tjetër titull tek koha.net, ndërkohë Macroni ju jep edhe një goditje shpresave të zgjerimit të Bashkimit Evropian. Pra, kjo e fokusuar tek politika e jashtme dhe Bashkimi Evropian. Hasani, Kosova pret medalje, por këtë lexuam, dhe loja politike me tezga është titulli i fundit që do të lexojmë tek koha.net. Për më shumë titull nga realiteti në Kosovë, ftojmë tek kjo media. Ndërkohë tek CNN do të shikojmë shumë shpejt faqen kryesore të gigantit informativ. Në fokus janë protestat e Hong Kongut kundër ligjit të ekstradimit me Kinën, dhe titulli kryesor është pra lideri në Hong Kong u përgjigjet protestuesve. Asgjë s'është më e rëndësishme se sa sundimi i ligjit. Është Carrie Lam, pra, e cila udhëheq Hong Kongun, që thotë se protestuesit kanë vandalizuar zyrat qendrore të qeverisë atje. Pra, dhe imazhe të sulmit mbi parlamentin në Hong Kong, ku protestat vijojnë që të jenë rezistente ndaj ligjit me ekstradimin me Kinën. Shohim gjithashtu edhe fundjavën e Ivanka Trump, që tjetë e analizuar në njërë nga historitë kryesore tek CNN.com këtu. Pra ajo dhe vlla e saj janë në fokusin e CNN-it lidhur me fundjavën që kanë kaluar. Do të shikojmë edhe disa prej destinacioneve të cilët janë duke luftuar kundër turizmit për shkak të asaj që quhet mbi turizmi, ka edhe nga ata që vuajnë nga kjo, pra është një tjetër titull interesant mbi këtë fenomen që mund ta gjeni sot tek CNN, dhe bashkë me këtë edhe shumë të tjera. Është koha tani për
një video të shkurtër, siç po thoshim pak më herët. Pra, sot është 2 korriku dhe kjo shënon 29 vjet nga koha kur këto imazhe ishin realiteti i ditës. Është hyrja në ambasadën gjermane në rrugën e Kavajës në atë kohë që e vuri Shqipërinë në syrin e gjitha mediave botërore dhe që ishte fillimi i fundit për regjimin komunist dhe diktaturën 45 vjeçare. Kjo pakënaqësi që u shpreh në ikjen me braktisjen që në atë kohë do ta themi ishte edhe një pasiguri totale, ishte një bast me jetën ose vdekjen. Njerëzit nuk e dinin nëse do dinin apo s'do dinin dot që atje, por ishte një veprim shprese. E vërtet. Do të ishte vërtet interesante sikur këta njerëz që shikojmë këtu pranë oborin e ambasadës, natyrisht me shumë shpresë për të ardhmen dhe duke ëndruar që ndoshta diktatura do ndryshonte se si janë sot, nëse vërtet kjo ëndër me të cilën ata kanë hyrë në muret e kësaj ambasade është realizuar, sepse edhe kjo duhet të parë. Apo jo. Po tonim fisim nga imazhet e ju edhe për të kujtuar pra se ku kemi qenë, si kemi qenë dhe sa kemi ecur apo ndenjur në vend qysh atëherë sot shënohet 29 vjetori i 2 kurrikut dhe ne e mbajmë mend. Natyrisht, janë disa fakte historike të cilat nuk duhen të harruar. Mirë, në rregull, ishte kjo për sa i takon edhe mediave online. Kujtojmë edhe një herë komunikimin tonë në Facebook me qëra fjala, pra si do t'i komentonit votimet, zgjedhjet, edhe për këtë ka debat më vete pastaj për t'i quajtur të tri. Pra, çfarë mendoni për 30 qershorin dhe jemi në rregull? Unë dua të lexoj shkurtimisht dhe shpejt disa prej sepse kanë ardhur mjaft komente. Për shembull, Melsi thotë votimet, jo zgjedhjet, sepse nuk kishin gjë për të zgjedhur. Prandaj kjo gjë besoj se është më së qartë, ndërkohë që Albeni thotë pavarësisht klimës së nxehtë politike si dhe terrorit psikologjik që prej muaj shumë boll, prapë zgjedhjet u zhvilluan normalisht dhe pjesëmarrja ishte shumë e madhe se nga ajo që prisnim. Ka patur plot njerëz, madje intelektual, që kishin dëshirë të votonin, por nga frika se mos ndodh diçka, nuk kanë votuar. Kanë votuar më tepër guximtarët dhe për hir të vërtetës numri i tyre ka qenë i madh. Ky është një këndvështrim. Edhe me kaq. Jo, dakor. Po edhe një akt kaq i guximshëm. Pra, kemi pasaj të tjera, një turp thot për shembull Zheni thot kam kohë që them që në këtë vend bëhet çdo gjë për vetëm politik, jo, kështu që për mua nuk quhen zgjedhje. Nuk janë zgjedhje, por vetëm votim qeveritar i rilindjes, thot Oksani. Zamiri thot zgjedhje të panevojshme, partitë duhet mësojnë që të luftojnë brenda institucioneve dhe të garojnë ditën e votimit. Duhet kthyer në identitet, po kthehemi në identitet total, ma jemi në një diktaturë të re. E të tjera, dikush tjetër bën pyetjen kush tha që ishin zgjedhje, pra ka mendime ndryshe në këtë debat që na ka rrethuar për muaj të tërë dhe me sa duket do ta shoqëroj ende. Mendime ka shumë, po secili mund t'japë të vetin. Ju jeni të mirëpritur që të sillni mendimin tuaj, duke ardhur në faqen e Facebookut ta dy CNN. Ju mirëpresim atje. Ka me qira fjala lajme gjatë gjithë kohës të përditësuara që lidhen edhe me webin e televizionit ton, por edhe mendimi juaj gjendet po aty, pra ju mund ta lini sot në mëngjes e ju mirëpresim. Do të lexojmë disa prej komenteve edhe më vonë në emision. Pyetja pra është se çfarë komenti keni ju lidhur me 30 qershorin. Do të shkëputemi pas për pak minuta, e do të rikthehemi këtu, do të kemi Gerin për të folur pak për teknologjinë, me që ishim tek votimet, po mendonim që elektronike, qeverisja elektronike, për ca komplekse që kanë të bëjnë me këtë miopia. E shikon që duhet të ishte shumë interesante. Kjo quhet miopia e mendimit ndryshe. Qëndroni me ne për ta marrë vesh se çfarë drejgjim është.
Okej, sërish së bashku, pasi ndoqëm dhe fotot e një dite më parë dhe tani për të folur për teknologjinë, është ora 7:39 minuta. Është momenti i dur, zakonisht të bëjmë të hënave këtë, por duke qenë se dje u morëm kryesisht me zgjedhjet, menduam mos t'ju lëm pa teknologji, pa teknologji. Si mund ta fillonim javën e pa Gerin, pa këto tema interesante. Geron mëngjes. Ne kishim Gerin, me thënë drejtën, se këtu kemi qenë gjithkohës, por e donim për ju. Si ma të linim ju. Pa Gerin, pa teknologjin, po çfarë menduam Geri, që të flasim pak për zgjedhjet dhe se si teknologjia ndikon zgjedhjet. Patjetër. Ideja është që këtu në vendin tonë, për bërë pak kontekst, kanë grirë sallat, kanë 10 vjet për të folur për votime elektronike apo numërim elektronike. Unë ditë të them ka gjë. Votimet elektronike të vështira, sepse do të shkosh në gjithë vendin, njerëzit do të mësojnë votojnë edhe gjithë këto sisteme. A pilot paracakosh, mos e bojë? Ama numërimi elektronik mund të ishte krejt i mundshëm, se siç numërohen parat në çdo exchange, në çdo gjë tjetër, ka makineri sot që numërojnë votat mjaft mirë në vend se ti numërojnë komisionerët e partive, po kam përshtypjen që nuk duan. Është një nga vendet më të rëndësishme shqiptarëve votimi, është një nga gjërat që mbledh bashkë. Si mund të ndryshojë vërtet këtë proces, pra votimi elektronik? Por votimi elektronik mund ta thjeshtojë në 3 aspekte të procesin e madh zgjedhjeve që na përfshin të gjithëve dhe mund të japi goxha më, le të themi, fuqi individit. Dhe duke ndjer kronikën më pas, domethënë nuk ka marrë Estoninë si shembull, që është pararojë në Komunitetin Evropian për digitalizimin e qeverisjes, sepse pjesa e votimit është thjesht një nga hallkat e digitalizimit të një qeverie. Dhe besoj është një nga hallkat më të vështira, që është projekt i madh. Dhe do të flasim pak edhe për Estoninë si rast për te votimit, mbasi ndjekim të material. Manipulimi me numrin e zgjedhësve apo gjatë procesit të votimit, blerja dhe tjetërsimi i votës janë vetëm disa nga problematikat kryesore që tashmë jemi mësuar të kemi pjesë të çdo procesi zgjedhjesh. Pikërisht këto situata kanë bërë që disa shtete të kërkojnë të kenë forma të tjera votimi, të cilat do të jepnin garancinë që zgjedhjet të jenë të verifikueshme, por pa humbur një nga parimet themelore, ato të fshehtësisë së votës. Dhe kjo është sfida e teknologjisë sot. Estonia ka implementuar votimet nëpërmjet internetit që prej vitit 2005 duke integruar këtë sistem me votimet tradicionale. A do të ishte për ne votimi online një zgjidhje? A është Shqipëria në kushtet e duhura për të mbajtur një proces zgjedhor në të cilin votuesit mund të shprehin vullnetin e tyre edhe elektronikisht? Se interesante. Po le të fillojmë numërojmë të mirat e procesit të votimit elektronik. Shiko, do ta ndajmë një proces votimesh në 3 faza. Në fazën e parë që dikush do të verifikojë emrin e vet në një regjistër, që a është apo s'është, edhe ku voton, apo i ka të dhënat e veta në rregull. Pra kjo fazë të paktën kjo duhet të digitalizohet patjetër, ku të gjithë kanë lirinë të shkojnë online edhe të shikojnë. Pra nuk mund të jetë një projekt që digitalizohet i tëri për i herë, sepse i projektet e mëdha janë goxha të vështira dhe komplekse. Një fazë tjetër, faza e dytë është që duhen parë si të ndara, të mësyen kështu si projekte më të arritshme se sa të trëmbesh nga një gjë e madhe që ka bëjmë. Po ti thua një regjistër elektronik. Po, global për Shqipërinë. Për Shqipërinë. Ti thua globale ke fjalën që vetëm për Shqipërinë. Për gjithë përfshirës dhe pastaj ky regjistër global krahason njësitë lokale. Pra, nëse supozojmë që jemi në një zonë që ka 1000 veta, atëherë dihet që aty në regjistrin global janë regjistruar 1000 vota nga kjo qendër. Dhe norma e gabimit do jetë shumë e ulët, sepse dihet që kjo zona ka 1000 veta, sepse një regjistër lokale ka këtë gjë, dhe regjistri global deklaron që janë marrë 1000 vota. Pra kjo ka një lloj krahasimi vlerash që e minimizon gabimin, plus edhe pjesa e regjistrimit personave bëhet më e thjeshtë. Kurse pjesa tjetër e fundit është që neve na shqetëson se po dal direkt ka fallka tretë, është pjesa e numërimit. Ajo është thelbi. Aty është gjithë problemi. Nëse ka faktor njerëzor, gjithmonë ka vend për gabime, për manipulime, për tendenca. Kjo është numërimit elektronik, prandaj do të më ndaja pak përpara midis votimit elektronik që është, se për shembull votimi elektronik do duhet që edhe gjyshet apo gjyshrit e motshëm të mësojnë ose të ndihmojnë, pra do të kishte pak vështirësi teknike në Estonia në fakt e ka bërë atë pjesën e aplikimit online për të votuar mjaft thjesht, me shembuj konkret, me për shembull ato që pat në televizor, tani ishte një shembull konkret se si ata instruktonin se si mund ti të votoje online, dhe teknologjia aktuale e votimit është e bazuar në blockchain.
Dhe me thënë, është e njëjta teknologji e cila do të bëj monedat e Facebookut të vlefshme. Pra është teknologji goxha solide për numërimin e votave. Por ka dy probleme. Kjo gjë, një duhet të garantoj numërimin e sakt dhe mos ndërhyrjen nga faktorët jashtëm, dhe të kryej studimet e duhura, por nga ana tjetër duhet të ruaj privacitetin e votës. Pra nuk do ta marrin vesh për kë ka votuar Geri. Por ama por vota Geri duhet numërohet. Ama nga ana tjetër po mendoj këtë skenar, nëse mendoni. Për shembull, sot e merr e hedh votën, atje në kuti dhe mendon që edhe mund të ta tjetërsojnë, të ta numërojnë ndryshe dhe ti nuk e di. Po, ky faktor mosbesimi. Kurse sot për shembull, po them që unë votoj online dhe unë votoj për partinë XY, gjurmë angelet. Dhe unë e di, dhe unë dua ta kontrolloj të hënën mbasi kam votuar që vota ime qëndron akoma atje si një vot për XY. Dhe jo të ma ke numëruar ndryshe se unë e mbaj mend se për çfarë kam votuar dhe ta kem mundësinë. Përndryshe vota ime përzihet në copë letër me qindra ose gjë dot më, cila ishte imja atje. Ky është një faktor që Estonia, paktën dhe goxha të shtetet tjera e kanë deri diku zgjidhur këtë çështje. Projektet e tyre kanë filluar që në 2005-ën. Dhe më thënë, realisht projekti filloi në 2001-ën, por u bë i mundur për estonianët në 2005. Pra nuk ka qenë asgjë kaq e thjeshtë dhe menjëhershme, do të thuash nuk është asgjë, dhe ky proces duhet theksuar që ka qenë paralel me votimin normal, tradicional. Po, ka nisur paralelisht, që vin nga votimi i këtij viti në Kjo që po shikoni, kjo është karta që përdoren estonianët që është karta jone e identitetit, dhe ai qipi aty ka të dhënat personale të dikujt, dhe ky qipi verifikon direkt se kush je ti, dhe ai je ti personi që po thua që je, dhe në këtë moment sistemi është ndarë nga qipi dhe ka sistemin votimit. Geri, sa i sigurt është, duke qenë se ne përdorim nëpërmjet internetit do të votojmë. Ne dimë se ka shumë njerëz, një sekondë, janë shumë njerëz që janë skeptik për sa takon internetit, ruajtjes privatësisë etj etj. Sa i sigurt jam unë që do të votoj nëpërmjet internetit që kjo votë nuk do të lexohet nga tjetër kush dhe do të jetë private në fund fundit siç futem tek ajo kutia që nuk shikon njëri dhe që shënoj se tani nga sistemi do lexohet ajo, se s'ka si ajo. Nga sistemi në rregull, po mbase nuk do ta abuzohet me këtë informacion që unë jap. Nga dikush tjetër, është pikërisht struktura që ka sistemi që ty të tjetërson identitetin për palën tjetër. Pra që fshet identiteti të bën ty anonim. Të bën ty anonim. Prandaj karta që kanë ata është ndarë nga sistemi i votimit. Ai thjesht me kartë verifikon diku tjetër kush është dhe diku tjetër voton. Sa do shmangte ato hamendësitë, ato problematika që kemi ne gjithmonë për numërimin e votave? Një do shkurtonte shpenzimet, sepse nuk janë të angazhuar aq shumë njerëz në sistemin e votimit. 6 milion, minimumi 6 milion euro kanë kushtuar këto zgjedhje që sapo mbajnë. Kështu që le të flasim pak, çdo 2 vjet i bie minimumi. Çdo 2 vjet ajo do shkurtonte goxha shpenzime dhe do riste normën e saktësisë dhe do ulte mundësinë e manipulimit. Plus që rezultati do të vinte, po themi praktikisht 10 minuta mbas, po jap 1 orë. Po ose 2 po duash, mbas mbylljes së qendrave të votimit. Po, edhe kjo shpejtësia të marrurit vesh. Okej, është, po nuk është se të hyn shumë punë se e morë vesh. Po jo, se një se të bërë për Adelat, zotri, kur ka zhjithë hajse kësa herë dije se si do të shkonte, po zakonisht do me thënë tensioni, do të nahishte neve shumë nga orët e transmitimin. Mua më lind pyetja, në një të metë, ka ky lloj sistemi? Ka të metë, sa të duash. Për shembull, cilat janë? Sepse shiko, fakti që ti do votosh nga një kompjuter, fakti që do votosh nga një celular, ato nuk janë pajisje që janë certifikuar si shumë të sigurta. Pra, mund të ketë pajisja si temi virus, i cili mund të ndikojë në mënyrën se ti voton. Megjithatë, në votimin elektronik ti ke edhe mundësi që të shkosh të votosh në kiosk, në kioskën e branqit të votimit. Ne kemi një normë, për shembull, po shikosh Estoninë, ne kemi një normë adaptimi që kur ata lanshuan në 2005-ën votuan shumë pak estonianë. Kurse sot në zgjedhje, po them sot këtë vit, okay? Por sot në 2019 kur u bën zgjedhjet parlamentare, estonianët ishin 48.3% estonianë që votuan për votimin online. Për votimin online. Pra, se flasim për votim elektronik dhe pastaj votim elektronik online nga shtëpia. Jo, janë të lidhura. Janë të lidhura, por shiko, kemi votimin tradicional me letër dhe me laps. Dhe keni votimin elektronik. Votimi elektronik tani si në kiosk, si në celular është i saj. Jam dakord, po ti mund ta implementosh ku në fazën e parë, i detyron njerëzit të vinë atje dhe ta bëjnë tek makineta jote, edhe më vonë u jep një opsion tjetër online, që bëjnë nga shtëpia, për ata që edhe munden e dinë. Atë kanë thënë që në fillim atë opsion dhe norma adaptimit
këtë vit ishe 48.3%. E bën nga shtëpia. Nga shtëpia, gjysmë e popullsisë pra voton nga dojë. Por që ky Shqipëri që ka ardhur hap pas hapi, nuk ka ardhur sot për nesër. Pra që vendosim sot që të digitalizojmë dhe tash presim celular. Na e shpjego pak këtë dukurinë e miopisë së mendimit ndryshe. Çfarë do të thuash? Shiko, për të sqaruar diçka, për shembull, njerëzit në fillim kanë lidhur në grupe të vogla. Edhe më pak këto grupet vogla... Edhe shpellat vogla. Edhe shpellat vogla. Dhe ideja është që dy kanë qenë pikat kryesore, mbikëqyrja, pra mos ta ndodhe në gjë, edhe koordinimi me njëri tjetrin. Tash me urbanizimin edhe hyrjen e teknologjisë, këto dy faktorë të rëndësishëm për shoqërinë njerëzore automatikisht do i marrin dorë teknologjia. Pra neve shikojmë që mbikëqyrja po ndodh online. Pra çfarë bën baki madje edhe e kemi të kaluar me këtë muhabet, sepse kemi kaluar që po na thyen të drejtat private dhe koordinimi është automatikisht po ndodhet edhe nëpërmjet teknologjisë. Pra shtetet po humbasin avash avash, qeveritë po humbasin avash avash kontrollin mbi njerëzit. Por në fushatat që ndodhin, aktualisht për shkakun kanë vënë re në Shqipëri, shtyhet drejt një fenomeni që është pikërisht ky fenomeni i miopisë mendimit ndryshe. Pra në një grup caktuar të vogël, siç mund të jenë për shembull bashkitë e vogla në Shqipëri, njerëzit paçka se janë pak kënaqur për çfarë po bën bashkia, kur s'ka ujë për shembull. S'ka ujë për shembull. Kur janë në grup thonë jemi në rregull gjithë. Okej. Pra nuk shprehen lirshëm, nuk shprehen lirshëm, pra kanë një mendim tjetër kur janë në grup dhe një mendim tjetër kur janë vetëm. Është një autocensure që ndodh. Po, dhe kjo ju ndodh sepse individi në atë grup kujton se pjesëtarët e tjerë të grupit janë dakord me atë që po ndodh. Sepse ata nuk reagojnë kundër diçkaje apo nuk organizojnë kundër diçkaje, dhe ky thotë ata janë dakord, ndërsa unë të bëjmë qesharak duke dalë vetëm kundër kësaj gjë, unë po sillem se këta. Por ky fenomen ndodh gjithë tjerë. Por çfarë flasin gjithë ditën këta që s'merren vesh? Se unë hypi në taksi, hypi në autobus, unë dëgjoj njerëz që ankohen gjithkohës. Po kur jemi të tërbashkë, kur janë tërbashkë, ata janë gjithë tul karike dhe ose janë gjithë në protesta dhe domethënë kjo është një fenomen që teknologjia avash avash duke u dhënë veglat e duhura si puna e qeverisë elektronike apo si puna e mediave sociale. Ju është dhënë mundësia njerëzve që të ngrenë zërin e tyre, pa çka se nuk janë dakord, domethënë në bashkë në vetëm, nuk janë dakord më as në grup tashmë. Dhe ky është një ndryshim shumë i madh. Pra ti mendon që votimi elektronik, qeverisja elektronike që thua ti, kombinuar në mediat sociale. Kombinuar në mediat sociale do ta zhdukte këtë. Do ta uli këtë lloj. Pra do të bësh pak më trima individët, nëse mund ta shprehim kështu, për të thënë hapur mendimin e tyre. Po, tani ku po prisja të futesh në studio, sapo pash që ishin ca njerëz nga ambasadat. Dhe duhet kuptojmë që Shqipëria ka arritur një faktor kyç që Shqipëria arriti në atë pikë, është pikërisht ky fenomeni këtu, që gjithë neve në grup thonim që jemi në rregull, kurse vetëm ishim nuk e di se ku. Është qartë. Mirë, ja e shikon dhe Geri tani është i shfutur këtyre temave politike, sociale. Çfarë të bëjmë? Mendoni që me Gerin do trajtonin thjesht këtë çështje numrash? Si e peti Geri këtë 30 qershor? Geri nuk para angazhon. Nga aspekti i votimit elektronik, mendon që Shqipëria ka ndonjë votim elektronik vetë nxjerr fare se nuk është votimi numërimi elektronik. Duhet të kishte projekte pilot patjetër. Domethënë si njëri që merr vesh nga teknologjia, se po themi në fund fare qeverisja për këtë punë është ti bësh më mirë ato gjë. Çfarë do të thoshe ti, nëse do të pyeste, po themi, ku diun, një komision parlamentar thoshte, bëhet apo s'bëhet Geri, që në Shqipëri të paktën të numërohet me dhe si duhet bërë? Patjetër që bëhet, sepse ne jemi shumë pak njerëz. Domethënë neve nuk e di. Numëron 700.000 vota sa që ishin këto, për sa i numëron kompjuteri yt? Ose një kompjuter potencial për atë punë? Duhet ta pjestojmë sekondin me disa shifra. Okej, po besoj shumë herë më pak apo jo? Po brenda sekondit. Imagjino çfarë mundon. Pra e shikon sa pak duhet për të nxjerrë dhënat, për shembull KQZ kishin një sistem shumë dobët për të deklaruar shifrat. Domethënë nuk mund të lejohesh të 2019-ën mos kesh një faqe interneti ku ti të shohësh se si janë updateuar dhënat. Ky pastaj ha debat më vete dhe do të thotë po marrim se harruan fare si po marrim nga këto gjërat e vogla fare, s'po hyjmë këtyre të tjera. Nuk na koordinohen thoshta ai se sistemi s'na punon. Si mund ta thuash ti këtë në 2019? Është vërtet është dhe shifrat janë të matematikës klasës 2, 7.000 apo 5.000. Prandaj unë tregojmë shumë skeptik dhe tregojmë çik kështu i rezervuar për të komunikuar se dakord. S'ke faj. Mirë, është Geron Taçi, zonja e Zotrinj, i pafajshëm natyrisht kur zgjedh ta qepi ndonjëherë se s'ka gjë të mira për të thënë.
Por faleminderit shumë sepse sa herë që vjen në program na ndihmon që të kuptojmë sa më mirë këto fenomene që po na shoqërojnë lidhur me teknologjinë. Okej, tash është momenti të marrim bllokun e dytë informacioneve tona. Lidhemi sërish me kolegun Erion Dushi, i cili na pret në studion e lajmeve për të vazhduar më tej. Erion, linja për ty. Faleminderit. Zgjedhjet kaluan, por në të paktën 10 qarqe u evidentua një numër më i madh votash për kandidatët se sa pjesëmarrja e konfirmuar nga KZAZ përkatëse. Kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Klement Zguri pohon se ky është një problem për mënyrën e re se si u mblodhen të dhënat. Në bashkitë e Malësisë së Madhe, Vaut të Dejës, Bulqizës, Vorës, Lushnjës, Divjakës, Urës Vajgorore, me Maliet, Selenicës dhe Imarës, pra në 10 të tilla ka më shumë vota për fituesin se sa kanë qenë votues realisht sipas të dhënave zyrtare të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Zgjedhjet e kaluara. Raportimi është bërë nga qendrat e votimit në sistemin elektronik dhe dhënat nuk janë transmetuar me telefon, siç edhe ndodhi këtë vit. Kryesuesja e emisionit prej 140 vëzhguesisht të OSB Odirit Odri Glovere quajti procesin e 30 qershorit si zgjidhje të kufizuara për shkak të mungesës së opozitës. Misioni OSB Odirit pranon se shqiptarët kanë qenë në presion të dyfisht si nga qeveria ashtu edhe nga opozita për të votuar apo për të bojkotuar votimet. Ne pam prova se zgjedhësit u ndodhen nën presion nga të gjitha partitë politike, kjo bashkë me fokusimin nga një media e polarizuar te kriza politike dhe tek ofrimi i informacioneve të paanshme rreth kandidatëve, i pengoi disa zgjedhës të votonin të lirë. Për Erdvëllyt Bashin e Demokratëve, ky është raporti më i fortë i OSB Odirit i bërë në 20 vitet e fundit, në cilin kritikohet roli i qeverisë për 30 qershorit. Kjo deklaratë e sotme bëri nul të gjitha përpjekjet e Edi Ramës dhe organizimin e një farse zgjedhore me 30 qershor. Opozita do të vazhdojë të provojë çdo shkelje që është konstatuar në procesin e votimit të datës 30 qershor dhe do të bëjë të mundur që shqiptarët të kenë mundësi për të zgjedhur në zgjedhje lira, të ndershme dhe demokratike. I kishin cilësuar si zgjedhjet më të pazakonta dhe të tensionuara në Shqipëri, por një ditë pas votimit mediat ndërkombëtare vun tekstin tek mungesa e dhunës. Se zgjedhjet lokale të bojkotuara nga opozita zhvillohen paqësisht, shkruan agjencia e lajmeve Reuters, edhe Euronews e vë tekstin tek zhvillimi paqësor i zgjedhjeve pavarësisht bojkotit të opozitës. Shqipëria shmang dhunën në zgjedhjet e kontestuara lokale, shkruan Balkan Insight, e cila vëren se procesi i votimit të shkojë më paqësisht nga çpritej. Fitoria Parivale Ramës është titulli La Stampa, e cila përmend pjesëmarrjen e ulët në votime. Ishte gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim. Shumë faleminderit Erion, ishte bloku i dytë informativ me Erion Dushin, zonja Zotrin. Tani do të kthehemi edhe një herë për të parë se si do të jetë moti, por jo vetëm në territorin shqiptar. Kësaj radhe do të shikojmë rajonin e Ballkanit dhe kontinentin e Evropës dhe gjithë vapa e madhe kaloi, kam përshtypjen, por detajet i marrim nga Tanja Pore, që na informon këtu në studio. Mirëmëngjes për herë të dytë, Tanja. Mirëmëngjes sërish, në fakt le të fokusohemi ke temperaturat, është e vërtetë që vapa ka kaluar në pjesë më të madhe të Europës, duke të hyrje masave ajrore të ftohta të veriut drejt zonave qendrore dhe një pjesë të verilindjes, por mbetet një pjesë e madhe e Europës jugore në kushtet e motit të nxehtë dhe të kthjellët. Megjithatë, temperaturat nuk janë asgjë krahasuar me ato çfarë kanë përjetuar më saktë europianët, kryesisht francezët dhe spanjollët gjatë javës së shkuar me nga 40 në 45-46 gradë Celsius ka shënuar Spanja, jo vetëm gjatë ditës sotme, por gjatë gjithë kësaj jave nuk pritet më shumë se sa 37 apo 38 gradë Celsius, kjo kryesisht në zonat jugore, ka mbetur, pra shtërheq valet e nxehtë, ka mbetur një pjesë kufiri sipër i valës së nxehtit në fiks mbi zonën e Alpeve, ku aktualisht edhe gjatë ditës së dieshme Austria dhe Zvicra dhe veriu i Italisë kanë shënuar 37 apo 38 gradë Celsius, temperatura këto të larta në fakt për këto rajone. Megjithatë, temperaturat më të larta për ditën e sotme në kontinentin evropian do të shënohen në gatishmërinë e Ballkanit dhe pjesë më të madhe të Europës juglindore. Për sa i përket rreshjeve, kemi të pozicionuar kryesisht në zona qendrore dhe më pak në verilindje, pjesa tjetër e kontinentit mbetet në mbizotrimin e motit të kthjellët. Kemi stuhi të izoluara në zonën e Alpeve, pra kryesisht në Europën qendrore, por edhe në verilindjet të Europës, priten stuhi të përkohshme, por stuhi të egra me rrebeshje shiu, breshër,
dhe stuhi të fuqishme të erës. Ky është informacioni për kontinentin, ndërsa pjesa më e madhe e Europës në fakt theksoj që do të jetë në kushtet e motit të kthjellët. Moti nxehtë në jug, por veriu dhe pjesa më e madhe e qendrës me mot relativisht të freskët, ku temperaturat nuk e ka përcjell vlerën 26-27 në pjesën më të madhe të qendrës, por edhe në veri të Europës. Shkurtimisht për Shqipërinë gjatë ditës së sotme, moti i kthjellët mbizotëron gjatë gjithë orëve të ditës së sotme, presim temperatura mesetare në zonat e ulta 37 gradë Celsius, në zonat veçanta edhe 38, mëngjesi ka qenë relativisht i freskët në pjesën më të madhe të Shqipërisë. Reshjet nuk duken në horizont jo vetëm sot, presim nesër pas dite në zonat izoluara të lindjes së Shqipërisë, ndërkohë sot krijohet mundësia për zhvillimin e vrazhdimeve lokale në ekstremin verior të Shqipërisë, ku nuk do të mungojnë dhe reshjet afatshkurtra të shiut. Ky është informacioni për Europën, Ballkanin, por edhe për territorin shqiptar. Faleminderit. Shumë faleminderit. Ja ku dëgjuam pra të gjithë këta. Mirë, tani hedhim një tjetër vështrim në trafik, është ora fiks 8 e mëngjesit, kështu që të shikojmë nëse ka lëvizje dhe nëse tiranësit janë zgjuar dhe kanë marrë makinat e tyre dhe po lëvizin nëpër qytet. Atëherë shikojmë. Shikojmë më nëse një zgjuar tiranëca, por po dallojmë, e para që mund të vëmë re është që ka shumë të gjelbërt në hartën e qytetit, po dalloni rrugët sesa në muajt e mëparshëm, shihet pra se vera, disa janë me pushime, disa janë në shtëpitë e tyre dhe nuk dërgojnë fëmijët në shkollat, kështu që e shikojmë që gjendja është më e qetë në qytet në trafik në këto ditë të verës. Shohim për shembull që ka ende pritje nëse doni të hyni në Tiranë tek rrethollullimi i Shqiponjës, do të keni vonesa atje, dallohet që është kthyer në Vishnje, rruga që shënon pra vonesat më të gjata. Gjithashtu e ngarkuar duket rruga Dritan Hoxha për në hyrjen e Tiranës, edhe në daljen madje. Kjo ndikon edhe rrugën Lord Byron që çon nga Dritan Hoxha drejt Spitalit Ushtarak. Don Bosco paraqitet më mirë sot, madje është më mirë në dalje drejt Unazës sesa në hyrje pra drejt Laprakës. Ky fenomen zakonisht është në të kundërtën e vet, ndërkohë shikojmë në Unazën e sipërme mbas rrethrotullimit të Zogut Zi pra tek pjesa e kur shkon drejt stacionit trenit ka ngarkesë në atë zonë, gjithashtu ka ngarkesë në kryqëzimin me rrugën Siri Kodra të Unazës, e cila në të dyja drejtimet pra paraqitet e ngarkuar në atë segment. Shikojmë gjithashtu rrugën e Dibrës, e ngarkuar nga Selvia deri poshtë kur pritet me rrugën e barikadave dhe qendra e qytetit të rrotull sheshi Skënderbej pra paraqitet e ngarkuar rruga Vortuzis gjithashtu që lidh bulevardin Zogu i Parë me rrugën e Durrësit dhe shikojmë edhe rrugën e Elbasanit që është e ngarkuar dhe Unazën e poshtme, do të themi zona nga Bryli, Ministria e Punëve të Jashtme drejt rrugës Elbasanit është e ngarkuar dhe rruga Elbasanit vetë duke nisur nga qyteti Studenti do të gjeni pra se ka vonesa drejt semaforit ku pritet me Unazën. Kaq për këtë moment në raportimin e trafikut. Tani do të takohen Mirë pra, ja kur i kthehemi edhe një herë në Dita Jonë, tani për të folur me Merita Haklaj, producenten këtu në 2 CNN për politikën, flasim çdo javë me Meritën të hënave, i kemi transferuar këto biseda të martën sot si pasojë e zgjedhjeve dhe kemi kaq shumë material për të folur mbi sa ndodhi datën 30
një dhe sa do ndodhë në vazhdim. Merita, mirëmëngjes, mirë se ka ardhur. Mirëmëngjes. Komplimenta për punën, me qëra fjalla, se s'ke qenë në ekran, po ke qenë këtu edhe nuk e dhënë ti pjesën tënde për gjithçka sa ishte mbulimi i zgjedhjeve këtu në A2CNN. Faleminderit, komplimentat aty për që ta analizë që u mbajt në A2CNN. Merita, ta nisim nga data 30. Në fakt, gjithmonë ku kemi diskutuar dhe këtu në studio, gjithmonë ngrinim atë pyetjen, do jetë një ditë e qetë, dhunë, jo dhunë, po të paktën kjo gjë u pa që ishte një ditë më e qetë dhe më e paqë se kur ndonjëherë ndryshe ndoshta nga çprite apo jo. Si mund ta komentojmë këtë fakt? Mund ta themi këtë zbrapsje të opozitës? Më dihesh në ajër që ndoshta diçka në një konflikt edhe mund të ndodhte, por pam që nuk ndodhi thuajse asgjë. Si ta komentojmë këtë qëndrim të opozitës? Pikërisht duke i paraprirë 30 qershorit me atë protestat e vrullshme, protestat e fuqishme, sado që për shkak të mesazheve të forta të ndërkombëtarëve që 30 qershori do të mbahej, por duhet të ishte patjetër i qetë, erdhëm në një 30 qershor që ne nuk e kishim menduar kaq të qetë dhe kaq të tillë, duke pasur gjithmonë në mendje ato deklaratat e forta për mundësinë e një konflikti civil me 30 qershor, nëse do të mbaheshin zgjedhjet, dhe ne jo më kot e trajtuam këtë çështje edhe në një kronik gjatë ditës, pas ditës së djeshme, ku vërtet të prisnim revolucionin ose konfliktin e madh civil që nuk ndodhi, por ndodhen ato situata që vetëm në këtë proces të tillë që u mbajt nuk do të ishin imagjinuar si mos rakordimet e forta të shifrave që nga pjesëmarrja deri më vonë tek dalja e rezultatit. Pyetje, mendon se nuk ndodhi për shkak se s'mund të ndodhte apo nuk ndodhi sepse u zgjodh në fund fare të mos ndodhte? Ishte vendimi i Lulzim Bashës që të mos ndodhte. Se kam përshtypjen që po të donin të bënin diçka, nuk do ishte aq e vështirë për të bërë një, po themi, një lloj shfaqje, një konfrontim të një farë mënyre. Për konfrontim force mund të ndodhë kurdo. Ne kemi thënë në mënyrë të vazhdueshme që turma është gati për të vepruar në rast se udhëheqja partia i jep një rrugë të lirë. Ne kemi parë këtë edhe në protestat e opozitës, e kemi parë edhe në momentin kur presidenti i Republikës vendosi që ta anullojë 30 qershorin dhe në bashkitë të opozitës pati një reagim shumë të fortë për të liruar ato ambiente ku ndodheshin KZZ, patëm ndjekjet materialeve zgjedhore, patëm një situatë që na paralajmëronte që në rast se do të kishte vërtet një vullnet politik për të shkuar drejt një situate të tillë, edhe mund të perceptonte 30 qershori, por patëm një distancim nga ana e kryetarit të opozitës, edhe për shkak, siç e theksuam, të presionit të ndërkombëtarëve, por ka pasur edhe një lloj reagimi i matur, sado që një pjesë edhe e opozitës, po edhe atyre edhe opinionistëve që mund ta kenë mbështetur gjatë gjithë kësaj kohe këtë kauzën e fortë, që raporti i Odirit të orientohej drejt problematikave të vërteta të procesit, cilat do të ishin ato. Në rast se do të kishte dhunë, në rast se do të kishte situatat e forta, mund të orientohej drejt dhunës, drejt këtyre. Ku në fakt opozita gjatë gjithë kësaj kohe synimin e saj kryesor ka pasur konfirmimin e akuzave të saj çfarë ndodh me zgjedhjet shqiptare. Kjo do të ishte arsyeja fine, po e quaj unë llogaritja shahiste, që ne nuk duam bëjmë atë, sepse duam që Odir të jetë lirë të shikoj me nxyrën tjetër që ndodh atje. Po nga ana tjetër ka pasur depresion, siç ti e the. Mund ta konfirmojmë, mund të themi që është i vërtet lajmi, edhe pse zoti Palmer në intervistën që tha provuan, nuk e mohoi, e la në kuptuar që po, mund të jetë, por ajo do të ishte një situatë hipotetike, kështu që s'po hy. Po qëndron ajo pra që kërcënimi ishte se në rast se ju do të vjoni me këtë, ne do t'ju listojmë në një listë organizatash që nuk do të ishte në favorin tuaj, pra 100% nuk mund ta konfirmojmë se askush nuk e thotë. Jo, do çfarë ndjesie marrim nga. Megjithatë, ky nuk është një presion i panjohur ndaj Partisë Demokratike, sepse ka qenë një situatë e ngjashme në 2017-ën dhe një komunikim po me tona shumë të forta nga Hoyt Brian I. Dhe reagimi i Amerikës ka qenë i fortë që kur ishte zoti Palme në Tiranë, po edhe në komunikime që ka pasur me opozitën, që dhuna është totalisht e prapranueshme dhe Amerika ka të listuara çfarë konsideron. Kjo është interesante, më fal që nga sepse nuk është eksaktësisht temë bisede, po si një parti e djathtë
antikomuniste, Partia Demokratike natyrshëm do t'ishte një parti e favorizuar në marrëdhënien me Shtetet Bashkuara të Amerikës, cilat e kanë antikomunizmin, e kanë patur të paktën në genin e tyre. E megjithatë, kjo parti përfundon duke u kërcënuar për të hyrë në një listë të zezë. Çfarë tregon kjo për marrëdhënien ndërkombëtare, po themi, brenda Partisë Demokratike? Sepse e përmendëm edhe para 2 vjetësh, domethënë, çfarë lloj partneriteti mund të jesh kur ti kërcënohesh me të fundit? Unë shoh në një aspekt tjetër. Ndërkombëtarët dhe kryesisht Amerika është kryesisht orientuar kur nuk ka një krizë të precipituar dhe shumë të thellë të qëndroj tek njohja e legitimitetit të qeverisë. Kjo ka ndodhur kur ishte Sali Berisha në kryeministër. Në 2011 kemi pasur një precipitim shumë të fortë situatës. Pas 21 janarit dhe të shkonim drejt zgjedhjeve vendore. Dhe kemi pasur pikërisht zotin Lajçak që ndërhynte në atë kohë nga ana e Bashkimit Evropian dhe kemi pasur countryman, Tom Countryman, që ka ardhur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës pikërisht për të dhënë mesazhe të forta ndaj opozitës së Edi Ramës në atë kohë, që do shkohet drejt të zgjedhjeve vendore të 2011-s dhe situata është zgjidhur nga këta përfaqësues nga Bashkimi Evropian dhe nga countryman. Pra e kam për, domethënë, Amerika është gjithmonë e pozicionuar në këtë aspekt. Problemi është çfarë zgjedhjesh janë bërë dikur dhe çfarë zgjedhjesh po bëhen dhe pse nuk shkojmë asnjëherë në mbajtjen e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, domethënë. Çfarë pamne me 30 qershor ishte një situatë që ishte ekstra ligjore dhe duke mos qenë e mbështetur në ligj, edhe për shkak të lojës së opozitës që unë duke mos pasur besim të tij që më bën zgjedhje të lira dhe ndershme, unë dal nga loja disa muaj përpara. Një situatë që Partia Socialiste në 96-ën e bëri gjatë procesit, tërhoqi komisionerët, duke parë se manipulimin dhe çfarë po ndodhte. Dhe pikërisht në këtë moment, edhe në 96-ën ka ndodhur manipulimi më i madh. Sepse nga frika çfarë do të kishte në kutitë të votimit, nga frika e dështimit, komisionerët i kap një lloj adrenalinë tjetër dhe veprojnë si të babzitur për të ruajtur rezultatin, për të ruajtur pushtetin dhe në këtë mënyrë krijon ato problematika kur ti në komisione që kodi zgjedhor i ka shumë të balancuara politikisht dhe kësaj herë munguan si të tilla, nuk ke një garanci nëse unë në një komision të balancuar, le të themi politikisht, siç i kemi ne edhe KZZ-t, edhe qendrat e votimit, edhe grupet e numërimit të votave. Nëse unë do të kem përpjekjen më të vogël që të bëj një gjë, jo sepse kam njërin përballë që më thot stop. Në vendet e numërimit të votave kam vëzhgues, jo vetëm ndërkombëtar vendas, kam vëzhguesit të gjithë partive politike që kësaj herë nuk i kishim. Dhe fleta e votimit reflektohet nga tavolina në ekran me një të ngritur dorë, dikush e konteston dhe shifet verifikohet. Kësaj herë duke munguar gjithë këto garanci, atëherë njeriu është njeri dhe është genetike që të tundohet edhe të veprojë drejt mungoj gara këtë radhë, kështu që nuk është mungoj duke në mungesë të garës, duke lënë terrenin të lirë Partia Demokratike. Ishte më pak presion pastaj për rezultat nga socialistët, dinin që ishin votat e tyre përgjithësisht. Pikërisht dikur pret që Partia Socialiste mund të ishte e qetë për rezultatin, duke pasur edhe një lloj feedbacku kush i shkon në votime Partia Socialiste. Mund të kishte qenë më relaksuar dhe më e qetë dhe më angazhuar që të zbatoheshin pikërisht të gjitha ato vendime dhe të asaj task force që u ngrit edhe për administrimin e një procesi zgjedhor. Si do të lexojmë këto, si do të interpretojmë këto shifra të cilat duket që nuk përputhen? Ndryshe kemi Komisionin Qendror i Zgjedhjeve, i cili është shumë kontradiktor në ato që thotë, kemi një faqe online që me sa duket asnjëherë nuk funksionon siç duhet. Kujt i besojmë dhe sa herë nuk ka funksionuar siç duhet. Përse? Pse? Sepse nuk ç'është tender është. Ndoshta ka shpresuar edhe kjo që zëja që s'do bëhet 30 qershori, batut kjo. Po edhe mund të jetë, sepse nuk ishte i përgatitur si në të shkuarën sistemi që ty të transferonte elektronikisht çfarë ndodhte nga kjo. Dhe duke qenë domethënë Klement Zguri, kur doli të dielën disa herë, kishte të drejtë të dhënat po jepen me telefon. Dhe nuk mund të nxitoj KQZ-ja që të japi, sepse bën gabime të tilla dhe po gabon në pjesëmarrjen në votime.
Situata është shumë e komplikuar, domethënë, sepse nëse do merret e mirëqenë që ka një diferencë kaq të madhe të numrit që kanë marrë pjesë në votim dhe një vota akoma më të mëdha që ka marrë kandidati, kjo është totalisht të çon të mendosh që po ka ndodhur manipulim. Çfarë unë nuk e kuptoj dhe nuk kam është si KZAZ-ja kur mbyllet votimi e di, sepse listat janë lista dhe thot kaq njerëz më kanë marrë pjesë në votim. Dhe si kur përfundon numrimi, KZAZ-ja jep shifra shumë më të mëdha. Se unë po them, mund të gabohet me, ku di unë, me 100 votues, po them unë 100, nuk ka ndodhur. Kjo kanë qenë KZAZ-ja në komunikimin zyrtar, ka qenë shumë e kujdesshme dhe ne prandaj tentonim të merrnim shifrat nga terreni, nga gazetarët tanë që jepnin rezultatin, tentonim të merrnim nga selit e partive politike çfarë të dhënash kanë dhe rezultonte që i kishin të sakta, madje Partia Socialiste nuk e kishte si vjet, por ka pasur në mënyrë të vazhdueshme një qendër të vetën që transmetonte të dhënat dhe kishte të saktë dhe sepse na dukej shumë i vonuar konfirmimi nga ana e KQZ-s. Kësaj herë KQZ-n e kishtim dhe sidomos orët e pasdites ishin në një veprim për të theksuar që pjesëmarrja nga kaq u rrit kaq, ka qenë vërtet e matur KQZ-ja sidomos në 2017 në deklarimin e shifrave të pjesëmarrjes dhe ne i kërkonim me insistim dhe nuk jepeshin sepse jemi duke përpunuar, duhet jenë të sakta, nuk janë shumë paraprake, duhet verifikuar. Do të marrë me vëmendje edhe se çfarë ndodh në KQZ, sepse është për të parë se sa ndikim ka mbi të për ndoshta tjetërsuar rezultatin në një formë apo një tjetër, sepse rezultati prapë po lexohet politikisht, sido që njëra forcë ose opozita, po themi për ta përmbledhur, nuk mori pjesë, po mbi të gjitha këto zgjedhje edhe bazuar në deklaratën e amerikanëve dje, ku ata vinin në dyshim kuptimin e tyre. Po ti ke pasaj situata si në po i quaj pa përmendur emra qytetesh se janë më shumë se një, bastionet të djatha ku tani janë kryetarë të majtë, cilët kanë marrë një minimum të votave, cilët nuk do të fitonin në botë, nëse do të ishin bërë zgjedhjet atje, do të kishin pasur një rival përpara. Dhe realisht kjo vën dyshim se si ai mund të qeverisi qytetin kur dihet që qyteti nuk do ta kishte votuar, është një garë e aksidentalisht aty. Kjo vën dyshim si mund të vazhdojë. Kam përshtypjen unë në këto këshilla bashkak 100% të së njëjtës parti, ne kemi një defekt shumë të madh në rezultatin e zgjedhjeve. Kjo dijej. Po ka nevojë që të riparohet, se nuk mund të merret e të qeveriset 4 vjet pa e patur mbështetjen e qytetarëve. Tani, ajo çfarë ne presim është një raport final i OSBE-Odirit. Dje kishim një deklaratë të gjetjeve dhe përfundimeve nga ana e OSBE-Odirit, e cila në fakt ishte deklarata më e plot ndonjëherë, nisur edhe nga konteksti i kësaj krize të fortë. Domethënë të jepte shumë. Ishte sqaruese, ta? Ishte ndjeshëm sqaruese, ndryshe nga herët e tjera që ti nuk merrje shumë nga deklarata e fundit, sepse ishin shumë jo të thelluara, jo të detajuara. Pam këtë procesin, vëzhguam këtë, vëzhguam atë dhe prisim 8 javë kur pritet të dalë më mbrapa raporti final i Odirit për të parë. Edhe reagimet e ndërkombëtarëve kryesisht dalin pasi të kemi një certifikim final dhe zyrtar nga ana e OSBE-Odirit. Ajo që pam dje ishte një qëndrim i fortë i ambasadës amerikane që të jepte që ne njohim zgjedhjet e 30 qershorit. Dhe fjalia tjetër ishte që sfidojen e rezultatin në gjykatën kushtetuese, duke shpresuar që ajo do të ngrihet sa më shpejt. Kjo pastaj është një histori shumë tjetër, si sfidohet rezultati kur ti ke ca afate të përcaktuara në kod, si ankimohet, si shkohet. Ne kemi një kolegj zgjedhor që na i zgjidh çështjet, që kur u krijuan 2003 kolegji zgjedhor e apelit, është deleguar aty situata. Çfarë çon në gjykatë kushtetuese dhe kush e çon në gjykatë kushtetuese ankimimin kur a do njihet Partia Demokratike si një forcë që nuk është në parlament dhe duhet të ketë firmat e disa deputetëve për të bërë një ankimim në gjykatën kushtetuese. Jo palë, nuk kam shumë që PD-ja nuk kam punë fare me këtë proces, se s'është palë në proces zgjedhje, nuk mund ta takoj asgjë. Po mund të ketë qytet, ka mënyra të tjera për ta. Ajo që më ka bërë përshtypje ishte edhe para zgjedhjeve, ishin deklaratat që i paraprintit të së zgjedhjeve të gjithë ndërkombëtarëve që kishin një paragraf të posaçëm që çështjen e dekretit, që të orientonte, çështjen e dekretit presidentit, të cilin raporti i Odirit e deklaroi shumë hapur dje që e vendos nëse është i vlefshëm apo jo vetëm gjykata kushtetuese,
çështjen e dekretit të presidentit, por edhe këtë çështje të vlefshmërisë së procesit zgjedhor, le të themi, mund ta vendosë gjykata kushtetuese. Pra, adresoni gjërat tek gjykata kushtetuese sapo ajo të ngrihet dhe uluni në dialog për të mbyllur. Por është e pamundur për mua korriku që të ketë antar synohet ende ajo datë, 25 korriku edhe për shkak të fakteve, por vire në deklaratën amerikanëve që përmendi edhe që do të formohet pas një procesi rigoroz vetingu. Kjo merr shumë kohë, sepse nëse mua kandidatët më kalojnë në organet e vetingut, pastaj mund të ketë ankesa për mënyrën se si është bërë, pastaj do të vendos kolegji i apelimit, i cili ka sot çështjet e një viti më parë. Domethënë Nena ka dalë pra në proces kaq. Po ky është problemi se kur e zgjidh Amerika dhe kemi 3 vjet që pikërisht me një ndërhyrje shumë të fortë amerikane, u arrit që ne të kemi reformë kushtetuese nga Amerika dhe nga Bashkimi Evropian. Dhe organet akoma nuk i kemi të ngritura. Vetingu po ecën, por që t'jeti matur dhe rigoroz, ecën me ritme nga dalta. Dhe, dakor, do e zgjidhë Amerika, por jemi në këtë krizën tonë të thellë dhe të fortë, dhe që deri kur do na marrë. Çfarë do të ndodhi tani? Sepse, jemi në fillim, jemi shumë shpejt mbas të 3 qershorit, por ndërkohë le të pam edhe në media që opozita duket që e ka në plan ndoshta vazhdimin, rikthimin në protesta. Si e mendon, si mund ta kthejë në favor të saj opozita pikërisht këtë? Ashtu tepër duke parë që na bëri vërtet përshtypje të diel, ndërkohë që përgatisnim programin me Blendin, duket sikur elementet e Partisë Demokratike janë futur pak në guackën e tyre, nuk është se po shprehen kaq hapur, ndoshta janë akoma duke metabolizuar këtë situatë edhe të ardhmen e tyre ndoshta, sepse çfarë po ndodh, është dhe pyetje tjetër që ngrihet, çfarë do ndodh me Partinë Demokratike dhe me opozitën tani më? Ky është momenti që delikat, nëse mund ta themi, si vepron opozita pas 30 qershorit, kur 30 qershori ndodhi si procedurë, kriza nuk u zgjidh, por 30 qershori u mbajt. Ta ndodha pamundësojnë? Dhe pamundësimi nuk ndodhi. Ka një pjesë që mund ta marrin? Argumenti ligjor, argumenti, le të themi, juridik është që këto zgjedhje janë për opozitën, u quajtën jo kuptim plota nga Odiri dhe nga kjo, edhe në raportet paraprake të Odirit theksoi që kodi zgjedhor nuk parashikon si veprohet në situatat të tilla. Prandaj përpusur edhe me praktikën e mirë të Komisionit Venecias, përpusur edhe me dokumentat e tjera të cilat ne i kemi firmosur si marrëveshje, si do konsideron këto zgjedhjet në fund dhe a mund të ketë hapësirë për të manovruar edhe tek ajo që Blendi përmendi pak më përpara, se si do të drejtohen këto njësi vendore me këta kryetar bashkish, me këta këshillash bashkiake. Problematika konkrete dhe shumë reale është kur nuk ke opozitë, është shumë e vështirë të qeverisësh mirë për njerëzit. Pse? Sepse roja presupozohet të jetë opozita. Dhe në këtë moment pushteti është i rrezikshëm kur e ke të gjithin për vete. E kam fjalën edhe për një kryetar thjesht bashkie. Ne kemi kryetar bashkish që kanë qëndruar për mandate dhe mendojnë që janë zotët e asaj njësie vendore dhe as kush nuk kjo do të krijojë situata shumë interesante. Çfarë bën Partia Demokratike është shumë interesante për ta ndjekur. Ne kemi parë javët e fundit që janë ullur tonet për t'i mëshuar që ne jemi jo parti e dhunshme. Kanë dashur ta largojnë këtë dëm të tyre. Duke marrë përsipër edhe kostot, besoj nga ana e kryetarit të opozitës. Ajo që kryetari i opozitës pritet të tregojë është se sa këta njerëz që në të mirë dhe në të keq i ka pasur pranë vetes gjatë gjithë kësaj periudhe, gjatë vjeçare dhe i ka mbajtur, por sot nuk i ka në parlament, sot nuk i ka në bashkitë e vendit, pra opozita nuk ka asnjë pushtet dhe i vetmi njeri pushtetshëm që mund të quhet i tillë është kryetari i Partisë Demokratike. Edhe ai ka këtë pushtetin në madh tani, duke pasur parasysh mënyrën se si do të funksionojë në vijim. Sa ai do të mund të mbledhë të gjithë këto kontribute, t'i mbajë pranë vetes dhe t'i angazhojë duke i dhënë besimin e tyre për të ecur përpara në një moment që është shumë delikat pas 30 qershorit. Merita, le të flasim pak edhe për politikë reale, në kuptimin që Partia Demokratike i duhen para për të organizuar aksionin e saj politik, i duhen njerëz. Të gjitha partitë politike i kanë përdorur bashkitë e tyre si furnizues, ne dimë ata vinin shumë punonjës ishin të bashkive të rrethave që vinin këtu, tani s'ka më
tani s'ka më kryetar bashkish, tani s'ka më është një moment realisht i vështirë sepse një gjë është thuash po duhet edhe të tundësh në politikën shqiptare, është shumë e shtrenjtë, PD-ja e gjen veten më poshtë se sa kur po themi nga xhepat. Nga xhepat. Njësa të Partia Demokratike ka qenë gjithmonë i koqirë në këtë pjesën. Ka pasur gjithmonë të ankesat e vetë, asnjëherë nuk kemi para. Dhe batuta pas zgjedhjeve të 2017-s ishin që Partia Demokratike nuk shpenzoi në zgjedhjet e 2017-s as fondin që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i kishte akorduar si forcë politike pjesëmarrëse në zgjedhje për ta relaksuar pak bisedën. Megjithatë do të presim për të parë, ka shumë pikpyetje dhe duket se pikpyetjet pas 3 qershorit janë akoma më të mëdha. Për financat me që ka fjalën deklarimet e po, është çështja e lobimit. Është çështja e lobimit. Mirë. Shumë faleminderit. Është Merita Hakla e zonë Zotrin, kënaqësi kur e kemi këtu në studio. Çdo të hënë normalisht, por të martave në këto javë që ishin zgjedhore, do kthehemi shumë shpejt me të ftuarën tonë. Është Albana Necipi Lekaj, e cila ka përkthyer një libër fantastik për fëmijë dhe shkoa e verës do të jetë interesante për fëmijët tuaj. Emisionin e kësaj dite të martë dhe ngjelet sërish nesër takimi ditën e mërkurë, do të jemi si pre në orën 7. Tani vazhdojnë informacionet sepse ka ende. Vazhdojnë informacionet sepse ne me këtë punë merremi këtu, do ta lëm programin për sot, do të vijë Alba Lishani pra me ditarjen e orës 9 dhe gjithë kolegët e tjerë për cilët e juve sa ndodh zonë Zotrin, takojmë nesër në orën 7. Pikërisht këtu. Adieu CNN. Unë jam Aurora Minga. Dhe unë jam Blendi Salej. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.